Një seri manifestimesh janë bajtur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pro dhe kundër gjyqtares Amy Barrett, e zgjedhur nga presidenti amerikan Donald Trump për të drejtuar gjykatën supreme të vendit. Më të shumë në manifestime ishin ata kundër figurës së gjyqtares që njëkohësisht bënin thirrje për rrëzimin e Trump në zgjedhjet e 3 nëntorit.